shifrat e larta po vazhdojnë të mbesin. Edhe 20 personave u ka marrë jetën koronavirusi në 24 orët e fundit në vendin ton, derisa sot ka pasur me pak testime, rrjedhimisht me pak raste pozitive. Do të shohim se si është situata në këto momente në klinikën pediatrike, ku tashmë dihet se dhe moshat e reja po preken nga varianti Delta dhe se edhe fëmijët po kanë nevojë për hospitalizim. E kemi tani në linjë kolegen Elmin Osmani. Elmina, mirë mbrëma dhe ua kaloj linjën të ju. Mirë mbrëma dhe për juve në studio, Gzim, dhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit Publik të Kosovës. Ne për të mësuar detaje rreth fëmijëve të infektuar me virusin COVID-19, pikrisht me variantin Delta, i cili nuk po i kursen as fëmijët, këtu afër kemi zëvendës drejtoreshën Rufadije Maqastena Maxhunje, e cila do të na njoftoj për detajet. Përshëndetje, doktoresh. Përshëndetje dhe për ju, përshëndetje. Doktoresh, apo na tregon si është gjendja në klinikën pediatrike, sa fëmijë po trajtohen nga varianti Delta? Po shiqo, në klinikën e pediatrisë, gjendja për momentin është stabile. Janë në raportin COVID pranë klinikës së pediatrisë duke u trajtuar 6 fëmijë të hospitalizuar, ku 2 prej tyre janë me oksigjenoterapi, por në gjendje stabile. A mund të dim cila është mosha e fëmijëve? Po mosha është prej 3-4 muaj, 8 muaj ishte një fëmijë një pranim i sodit që ishte bon në raportin COVID, dhe mosha deri në 2-13 vjeç që kemi mi të pranuar në raportin COVID. Cilat janë simptomat? Po simptomat kryesisht janë me temperaturë, ethe, herëherë edhe vjellje, barkqitje. Këto simptoma thujse të përgjithshme që janë edhe të gripeve sezonale dhe të këto enterovirozave të ndryshme që janë. Doktoresha, po përballeni me mungesë të terapive dhe të stafit, si është gjendja në klinikën e juaj? Për momentin kemi terapi, kemi materiale mbështetëse, materiale mbrojtëse edhe për stafin, për personelin, edhe terapi, gjithka nuk kemi pas ndonjë mungesë saj përket terapisë dhe barnave të cilat të kështë dashtë të aplikohen në repartin COVID dhe në repartet të tjera. Doktoresh, ne ju falenderojmë shumë për këto detaje, me që edhe keni ardhë nga shtëpia për shkak se mjekët kujdestarë, po e kanë të pamundur të dalin edhe të prononcohen për shkak të kujdesin ndaj pacientëve brenda. Kjo është me knasi, ne pomunohemi me bo matë pamundur në këto ditë kur kemë një valë të fëmive të shtrirë, të kontaktuar me virusin COVID dhe të smur nga këj virus. Do të bojmë matë mundur në atë sa kena mundësi dhe sa nuk do të shikojmë se qëfar kohet do tjetë. Të gjithë jemi mobilizu, të gjithë jemi në detyrën, në vendin e punës, do të bojmë matë pamundurën, po dumi të kemi kujdes të gjithë. Faleminderit shumë. Faleminderit të ju. Atëherë, Gzim, edhe klinika tjera, klinika infektive, shërbimi spitalor, klinikë dhe Universitar të Kosovës, klinika sportive apo COVID-2, janë stërmbushur plot me pacientë. Shumica e pacientëve në këto klinika janë duke u trajtuar me oksigjenoterapi, ndërkohë që shërbimi spitalor, klinik dhe universitari Kosovës ka njoftuar sot që nga dita e nesërme, pra që nga 31 gushti, pacient do të dërgohen edhe në ambulantat specialistike, ku i kaftuar të gjithë pacientët që kanë kërkuar aty shërbim ambulantor, që të kenë mirë kuptim për shkak se situata është e rëndë dhe pacientët të shtrirë me COVID tani do të transportohen edhe atje. Ndërkohë gjatë ditës sot është lëshuar edhe një aneks i klinikës COVID-2, i cili ka qenë, do me thonë, i lirë pa pacient, tani edhe ajo pjesë është mbushur me pacient. Kjo është gjendja saj përket klinikave në këtu në QKUK. Nëse nuk keni ndonjë pyetje, unë nua kthej linjë në studio. Falenderojmë për këto informacione drejt për drejt në edicionin qendror të lajmeve.